Në drënëvës luftën kush fanë një luftë, se me luftën për po. Në drënëvës kampën kush e nisi, Adi Paci, Bajram Sadiki. Knojnë djemë të Bajram, Bajram Bojnës, Misiran Gashi. Dhe pas dyne, një pjës më mësepës, Dinar Gashi, a i quni vëvër, kampë për avion u stepin. Let's go.
Yeah.